Në ngjarjen e rinasit e përfshirë dhe një femër, cili ishte roli i saj. Detajet të reja kanë dalë në dritë në lidhje me super grabitjen e ndodhur pas ditën e 9 prillit në aeroportin e rinasit. Policia ka bërë të ditur se ka vënë në pranga 4 persona që dyshohet të kenë marrë pjesë në grabitje, ndërsa po punohet për kapjen e disa të tjerve. Sipas hetimeve thuhet se në këtë grup kriminal ku u morën 7 tasme euro dhe njëri prej grabitësve mbeti i vrarë, ka patur bashkëpunëtore dhe një femër. Kjo e bën të gjithë ngjarjen si një skenar të filmave të Hollywoodit. Mësohet se femra që ka marrë pjesë në grabitje ka patur një rol ndihmës të autorëve, edhe pse hetimet e mëtejshme për personat e tjerë të grabitjes janë top sekret. Prokuroria e krimeve të rënda thot në rrugë jo zyrtare se ka përfunduar sekuestrimin e 10 dokumentave prantias dhe ICTS-s dhe pritet që në javën vazhdim të nisë marrje në pyetje të shumë prej këtyre punonjësve.